Nuk ka shumë dit që Andra Destani u bënën për herë të dytë. Ajo prap soli në jetë, një djalë. Andra sot sërish ka arsye për të festuar. Ja çfarë po festohet kësaj here në shtëpinë e saj. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja te fundit nga show Bizi Vendor. Sot, Andra ka një arsye tjetër për të festuar. Po aqe veçant sa e ditëve më parë. Gjyshja e djemve të saj feston ditëlindjen. Është vëllai i Andrës, ai i cilin anjeftoj se nëna e tyre sot ka ditëlindjen. Duke e bërë urimin i pare, a i shkroj. Urime ditëlindjen, mami më e mira në botë. Shkroj vëllai i Andra Destanit, dërsa jemi në pritje të një urime edhe nga kjo e fundet.